Vlora mund të konsiderohet tashmë në prag të sezonit turistik, teksa me qindra turistë mbritur nga Europa lindore, perëndimore dhe vendet e largëta e vizitojnë qytetin. Pushuesi dhe turistët, të vetmen kritik që kanë, të cilën kërkojnë përmisim në vazhdimësi, është administrimi i punëve publike në mënyrën e dur dhe ruajtja e pastërtisë në qytet, kryesisht përgjatë Bregdetit. Vendasi thonë se Vlorën e ka bekuar Zoti për bukuritë që i ka falur. Pushuesit e mbritur për fundjavë në Vlorë vlerësojnë më tepër detin e pastër dhe klimën e ngrohtë. Ata vinë nga qytete të ndryshme për të kaluar fundjavën. Për të huajt, Vlora mbetet një mrekulli të cilën më parë se kanë pritur. A ke provuar të larë sot? Sot u futa tani në mjes, e këtëm, po ne bëjmë dimër beare, unë edhe kështë akujim. Si ishte ujë? Ujë shumë i mirë, ujë është i pasër, tani unë nuk mund të të flasë sa turistë vinë, po ne shikojmë këtu që jam shumë pak. Për momentin sepse nuk është dhe koha ngrohtë që të vinë turista. Por problemi që ndronë këtu, që në Bearë në Sivjet duhet të presim shumë turista, shumë turista. Tani, këto ditë që kemi parë, ne kanë qenë Polak shumë, shumë Polak. Europa lindore. Europa lindore, Ukrajina dhe Polak. Italian vinë Bearë, kur ngrohet koha, tani nuk ka. Janë thjesht ata italian që banojnë këtu, sepse duhet të dini gjë qytetarët, që këtu banojnë rrëth 3.000 italian pensionistë. E këton? Janë me shpia, ata dalin, i shikojmë edhe këtu në drejtë të detit. Shiko, atë që të bënë detin nuk ka ilaç dhe nuk ka doktor që ta bënë. Një këshill, neve nuk na kanë munguar tani këto vitet e fundit, turistat e huaj janë të pranishëm çdo ditë. Lahen ata, lahen dhe në janar. Ne themi që t'i bëjmë bashkëqytetarët tanë të ndërgjeshim, që të lahen në çdo kohë, se një mrekulli ti të sekuj gjën 12 muaj viti. E kupton tani, unë jam moshatar, po thoj, kupton apo jo? Edhe nuk i ndajmë, e kam filluar që në datën 3 prill, kupton dhe po një djaliri, kupton dhe po një fëmija im, gjithë mund të dhe pandaj, ne atë si shtash dhe më para, ne të uajt këtu i kemi, ore, ata ja din kimetin, pandaj vinë që në fundi dynjas, por nuk ja din kimetin neve, ta polakët janë ditort, vinë ditoret, ose 2-3 dite, kupton dhe po, ndësa përreshëm kemi Ukrajina si të, po thuaj na gjithë kanë një të mirë këta, se duke ditur që shqiptarët janë shumë ikprisë dhe të salutojnë dhe anglezët, dhe në Anglia, dhe na, domethënë, dhe na Mbretërinë e Bashkuar. Italian sa të duash, e kupton edhe italian janë bërë kështu njerëz, me ata komunikojmë kështu ne sikur është gjuha jone shqipe. Unë jam pensionist dhe unë nuk kam bërë një gjilpër deri më sot. Të pi një aspirin. Më thua një kritikë. Se unë ja vë është domethënë një nga ashtu faktorët kryesor është ky madhërisht i det. Dhe ta quajtë madhërishim det. Kupton dhe pa, kjo është mbreti jonë. Do ketë një bumë faktikisht, e kupton dhe pa, thash dhe njerë, unë nuk i trëmë se nuk do vinë të uajtë, unë duaj që të ketë shqiptarë sa më shumë, të ketë bashkëqytetarë tanë, ore, kupton dhe pa, të shtohet jeta bashkëqytetarëve tanë, këtë uarojmë me gjithë shpirt, pa të uajtë këtu i kemi ne, ata e paguaj me lekë, po unë, si qytetarë, që e kam pa lekë. Nga Tirana. Nga Tirana. Po. A vinë çdo fundjavë? Jo, ne kemi një shtëpi këtu dhe vim sa herë. Të mundemi. Tjetë kohë e bukur vi. Në ti po pet djelë lartë qëllë? Jam në Vlorë. Ani ma thoj pak. Më bukur. Vlora apo Tirana? Ma thëmë të drejtën Vlora. Skrasohet me asë një vatë. Qëfar gjenë këtu? Qëfar të pëlqenë këtu? Më këshu më pëlqenë qëtësia. Deti. Pusha, mali, të gjithë më pëlqenë. Më shumë unë i kam edhe komshi, kam Rus, Ukrajinas, Polak. A, Europa lindore, kërësi? Po. Po, italian, Europa perëndimore? Po, italian është mbushur sheshi i plot. Ja, këtu ku kemi, kam këtu vit për vit, kjo, Polak, ja, me dy fëmijë, ka që vjet. Pa i kur asnjë ditë. Sa herë që vije gjithu. Si? Këtë vajzën këtu me dy fëmijë. Si e shkon këtë sezon veror, si do jetë? Them se do jetë shumë më bukur, se sa vjetë. Në shifra më shumë. Më shumë. A bëj mesazh, pse duhet vinë njerëzit ta zgjidhin Vlorë nga një goja në Tiranë? Sepse Vlora është perl, nuk ka vend më të bukur se Vlora. Si për vendasit, për pushuesit, por edhe për turistët, ajo se çfarë pritet të përmirësohet është pikërisht pastërtia. Sipas tyre, përgjatë Bregdetit gjenden një shumëllëshmëri mbeturinash të hedhura vende pa vend. Kjo edhe për shkak të papërgjeshmërisë qytetare.
Ata thonë se shpesher detyrojnë që këto mbeturinat i pastrojnë po vetë. Po ka një problem këtu punë e pasetisë tyre loza. I shikon ato mozrat atje. Po, s'ka problem se i fa. Ato i kemi mbledhur neve, ditë për ditë ne detyrojnë pastrojnë teritori këtu. E këton ti dhe kjo është gjë e keqe. Po nuk është vetëm tani që s'ka njerëz, po këtu edhe kur ka plazhista vjet, për shembull nuk kishte një njerëj orë. Ky është, po nuk as duan ndim fare, nuk kontrollon njerëj si është pastruar apo jo. E kuptoni? Një qytet turistik nuk mund të jetë i pistë. Nuk, sepse nuk vinë turistë. Kemi vrejtë ditë për ditë nga turistat që është pisë, është pisë. Ma komento pak, ti je i përditshëm këtu. Unë jam dimër e Bearë, 10 vjetë që vi dimër Bearë këtu. Duhet pasërti në plazh, duhet pasërti në qytet. Kjo është thelbësore. Nuk vinë turisti në qofë se nuk ka pasërti. Orë e minutë në shajmë për pasërtin. Pasërtia, vetëm këtë, unë do t'i lutesha njerë atyre funksionarët bashkisë, të marrë njerë me ata, me ata njerëzit e thjeshtë, me ata qytetarët e thjeshtë, kupton, të marrë një kontakt, kupton, apo aty do t'a gjejnë veten, se ata kolegët e tyre nuk do i thonë asnjëherë të vërtetën. E kupton, do thonë çdo gjë shkon vaj. Hajde një herë këtu, merr kontakt me qytetarin e thjeshtë, e kupton, apo dhe aty do mësosh shumë gjëra. E kupton, apo nëse do që të kesh një qytet elitar. Pse themi ne që Saranda duhet të jetë elitare, është Saranda elitare. Pse mos themi që është Vlora elitare? Se ka qenë me kohë Vlora elitare, ndërsa Saranda, Konispoli dhe këto dhe tani janë ashtu ato, tani janë njëjtë ose s'një veshin fare. Kritikam vetëm se është vënë rregull, po duhet diçi më shumë pastërti. Megjithëse jemi në prag të sezonit turistik, në Vlorë mbi zotrojnë turistët italianë, të ndjekur nga ata Ukrainas, të cilët në numër të shumë kanë vendosur të jetojnë në Vlorë, por nuk mbeten pas as kombësitë e tjera, dhe kryesisht ata të cilët vinë nga vendet e largëta, si Amerika apo Kanadaja.